Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se jeni në emisionin Këndvështrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Unë sot jam me kreun e lëvizjes për zhvillim kombëtar, zotin Dashamir Sheje. Zoti Sheje, mirë se jeni në emisionin Këndvështrim. Mirë. Zoti Sheje, jemi në një situatë të trazuar politike. Si e shihni ju atë? Situatë e trazuar. Do ishte duhet një term mirë, tjetër ndoshta për ta përshkruar. Jo, jemi porul kriz. Thotë kjo është e gjitha, sepse jemi një krizë politike, se opozita, dhe jo vetëm opozita, partia e madhe, dhe me dhëmë PD-ja, po edhe 5-6 parti tjera që janë parlamentare, për që, ne? Si LSHK-ja, partia agrare, partia republikane, partia demokristiane, partia drejtëve të njeriut, janë në bojkot, jashtë parlamentit, jashtë zgjedhjeve, sepse s'kemi hyrë si jemi registru, për në tje, juridikisht jemi jashtë procesit zjedhor, edhe, dhe me thënë, jemi një tension e kriz prej gati 2 mojsh, por që nga dje, jemi edhe një kriz, si me thënë, ligjore, institucionale, ligjore, sepse janë të edhe 2 partit e tjera, duan të slidojnë, si me thënë, të gjitha afatet, nuk e di, komisioni që vendim do marri, besoj që e marri një gjithë vendimi dje. Për te e asaj vështirësi që ka një komision politikë, si që është komisioni që ndërë zhjithorë, se 4 vetë i ka të partijë socialistë, i ka të majorantës, të majtës. Edhe ato duke ditë që shkelja është ka që hapta si e ligjit të zgjedhjeve, si të shë të kanë hezituar për të marri një vendim. Dhe më dhënë që nga mbrëm, jemi edhe në i krizë institucionali, krizë juridike, që që thema që përtej pasaj krizëve tjera, që shoqërore, që kemi këtu, por mbrëm, dhe më thënë, është agravu shumë situata dhe të shi, shofim, o këto të bëjnë, sigur s'ka ndodhë kur gjë dhe të shkelin ligjin, zgjedhor, ose ndoshta nga java tjetër, do i bie të detyrohen të mblidhen, po edhe kjo është prapë jashtë ligjshme për te, që do të ndryshojnë ligjin për të rivendos termat e afatet kohore, po edhe kjo do jetë e paligjshme, sepse ajo që ndodhi dje nuk mund të se ç'bëhet me një ligj të ri. Pra është një varg paligjshmërisë. Pa, në këtë lloj situate jemi, edhe javën që vje, ka një hapësirë negocimi me interesimi e ndërkombëtarëve. Pritet tu që të vinë 2-3 personazhe nga bota politike europiane që mund bëjnë negociatorë. A pritet të arritë ndonjë akord? Unë shpresoj, uroj që të ndjejë, mirë po ne jemi si opozitë, kemi vu, si të thush, një dyshement, qofse do të thonim këshu me këto termat fizikë, një dyshement, po është cilës ne nuk zbresim. Që është qeveria teknike. Dhe me thonë, bi këtë lojtë dysheme, mund negociohen pasaj marveshje tjera, por kjo ka qenë gjithë një konstantja e kërkesës tonë. E opozitës për bashkët, e Zotit Basha, si u dhe i si opozitës, edhe i PD-s, për dhe i opozitës, pëse mirë keqë kemi bërë një marveshje për bashkët, që jemi konsiderohemi po thuj si një blok politik, kemi mendimet ndryshme, temat ndryshme më brënda kësaj situate, por si do qofë qëndrimi ka qenë konstant, ka qenë homogen. Njëtë qeveri teknika. Njëtë qeveri teknika. Pasaj, bikët tes mund dhe të diskutojmë sa kohë duhet këtë kjo qeveri teknike, qëfar funksionesh duhet të shtroj me gjithse dhe funksionet ne i kemi përcaktu. 4, jo sot, po bënë 3 muaj, 2 muaj që janë një dekriminalizimi, ligji dekriminalizimi të filloj të zbatohet, mos ndodhëm në situatët si që ndodhëm për para zgjedhjeve në Kavaj, dhe me thënë për kandidaturat, 2 blokimi, aqësa është e mundur, ose ndoshtë gjitha zblokohen të pareve të drogës, grupeve kriminale, të drogës, 3 organizimi i zgjedhjeve maksimalisht për kushtet e Shqipërisë,
të lira të ndershme, do të thonë, duke gjithë elementet që afektojnë procesin zgjedhor, do të thonë, policët e inkriminuam, administratën publike, e cila mund të nështrohet urdhave partijake, shkollat që duhet largohen nga procesi i politizimit, një sër fenomenesh të cilat afektojnë procesin zgjedhor, këto janë tre pikat, dhe pikën tjetër, për cilën na kanë akuzuar gjatë gjithë kësaj periudhe, që është reforma drejtësi. Që ne gjykojmë që qeveria teknike është njëkohësisht dhe garantia politike që procesi i vetingut, pa shoqërisë se me këtë fjalë kam dëgjuar më popullit. Faktikisht të vazhdojë, të vazhdojë. Para kush këtë gjë, domethënë? Kush? Zoti Rama pikërisht çështën e vetingut. Faktikisht ne po themi kemi brenda këtyre katër kushë. Unë e përmenda të fundit, jo për nga rëndësia, por si kronologji, dhe me thëndës. E vejmë parën, dhe me thëndë, qeveria teknike do filloj me procesin e vetingut, me vazhdimin e reformës drejtësi, e para punës, e dyta po themi dekriminalizimin, e treta blokimin e kanapesit, dhe katra organizimin e zgjedhjeve të lira, dhe me thëmë të ndeshme, dhe me thëmë të afroj të gjithë kushtet e mundshme, që instrumenti teknik që është Komisioni Qendror Zgjedhor, se këtë ka Komisioni, të ketë mundësin, dhe me thëmë, që të organizohet për herë të parë, mbas shumë e shumë vite në Shqipëri, një palë zgjedhje që të mos kontestohet pasi të mbarojnë zgjedhjet. Dhe me thëmë, po i kontestojmë atmosferën zgjedhore, atmosferën politike, për para zgjedhje që kur mbasi të ndodhin zgjedhjet, mos ketë më kontestime. Si e shpjegoni faktin që ende nuk janë regjistruar koalicionet apo? Njëherë unë gjykoj se bëhet propozitën kjo gjë apo? Jo. Ka ndonjë arsye tjetër? S'ka lidhje me opozitën. Njëherë para punës. Në fakt artikulohet se po i lihet kohë opozitës. Jo, po opozita duke mos u regjistruar një javë përpara, 10 ditë përpara, e kemi ne e kemi mbyllur praktikisht. Qofse këtu do zbatohet ky kod zgjedhor, ky ligj që kemi, sot ne jemi jashtë procesit zgjedhor. Si opozitë. Janë të kaluar gjitha fatet. Ne 5 partitë e tjera që jemi brenda parlamentit, por te edhe partitë e tjera që janë bashkuar kësaj iniciative, jemi jashtë. Ne mund të hyjmë në zgjedhje nëse do të ketë një negocim politik, do të rivendosen termat e tjera kohore, një marrëveshje e cila për shkak do të bëjë një parti, një qeveri teknike, do japë 3 muaj, 4 muaj kohë, 5 muaj, nuk e di sa mund të bëhet marrëveshje. Do të ndërhyet, do të bëhet edhe një ndryshim kushtetut, se kushtetuta thot zgjedhjet bëhen nga fundi i marsit deri në fund të qershorit, do të ka vënë një afat kohor. Do të ndalim jashtë gjithë këtyre termave, ne sot, kemi vetëm një shpresë qofse të bëhet një marrëveshje e madhe politike dhe me këtë marrëveshje të madhe do shtyhen zgjedhjet, do të ndryshohen termat kohor, do të ndryshohet kodi zgjedhor, do të rishikohet. Ne pretendojmë, qofse ka kod mjaftueshëm, ndryshojmë kodin zgjedhor, të futet numërimi elektronik, edhe votimi elektronik qofse është e mundur. Domethënë këtu bëhet fjalë për një situatë krejt re, në qofse do hyjë do bëhet një marrëveshje politike. Dhe sigurisht qofse jemi me këto shtyrje zgjedhjeve, s'mund të realizojmë gjithë në qofse jemi me këto termë që jemi sot, tu ne jemi jashtë procesit zgjedhor, opozita, ne. Tash i kështu që kjo nuk është bërë për ne, e pare punës. Kjo është bërë sepse ato me disë tyre mund të kenë negociatat të mshetë, mund të kenë pretendime për njëri tjetëri. I kanë dhënë kohë njëri tjetëri për gjithë, si të thush, ekuilibrat me disë tyre, për disa gjëra, për marrëveshjen që a do hymë bashkë, për do hymë veç. Ende se kanë zgjidhur së pasosht? Akoma se kanë zgjidhur dhe kjo mund të jetë një gjëjt cilë e ka bërë të ashtyrë. E dyta kush do jetë presidenti i Republikës. Se kjo është një diçka që është krizë tjetër që po krijohet. Po edhe kjo është brenda kësaj çështjeve të zgjedhjeve. Pra opozita e treta pastaj e treta faturohet në farë mënyrë. Ja, e treta lidhet me opozitës për sjell e treta që ndërkohë fitohet edhe kjo javë që është në mes. Sepse mundet që këtë javë të ketë disa zhvillime edhe në raport me ndërkombëtarët. Edhe kjo është. Po presim, po i dëgjojmë mediatorët e Brukselit, shohin ku shkojnë edhe pasaj mund të i marrin vendimet, do i marrin bashkë, do i marrin mënyrë veç e veç, do i marrin bashkë me ne,
Kjo është një çështje për të parë. Përse përket ndërkombëtarëve ka patur një deklaratë të fortë nga ministri i jashtëm gjerman kundrejt opozitës, nuk është se mburëmi për situatën që kemi negociuar me të huaj. Mundet që dikut kemi gabuar ne. Por mundet që dikut kemi gabuar ato nga mungesa informacioni për realitetin shqiptar. Që do të thotë që duke interpretu kërkesën tonë për qeveri teknike si një egzagerim politik, si një pretendim për një pushtet në tavolin, që së është vërtet, se ne nuk kërkojmë një pushtet që të higi Rama dhe të vi Basha. Ne kërkojmë që të higi Rama për 2-3 muaj, 3 muaj, 4 muaj, sa i bi qeveria teknike, për t'i dhënë shansë shqiptarve, të gjithë dhe bashkë, edhe partisë socialiste, sepse ke qeveri me bazë gjërë, do ketë edhe ajo aprovimin e vetë, hapsirën e vetë, për të kryu sigurin, besimin reciprok e gjithë palët, që zgjedhjet do t'jenë lira ndeshë. Dhe qeveria nuk do t'ketë mundësi të afektojë procesin zgjedhor. Me policinë, me ushtrinë, me sistemin arsimor, shëndetësor, me administratën publike. Me presionin e parave të drogës, me dhe të krimit, kjo është që kërkojmë ne. Nuk kërkojmë që t'higi kjo zotëria, sepse, si të thush, kjo e ka mbyllë mandatin e vetë politikë, së është vërtet. Kjo mandatin e vetë politikë mund të rinovojë në përmjet zgjedhjeve. Por ne zgjedhjet duham që t'jenë lira të ndarë. Në këtë proces zgjedhor nuk duham të hymë në trysnin e parave të pistat, drogës, krimin, në një administratë e cile e ka humë, në me thënë, dignitetin për para ligjit, është përkullëm dhe shikojmë kudo, që është bërë, që me thonë, vegët shtretë, për jitë presionit e qeveritarë. Kjo është gjitha, e tentojmë për herë të parë këtë punë, që ta bëjmë për para zgjedhjeve, në vend që të qajemi e të ankojmë pas zgjedhjeve, është më mirë ta bëjmë për para zgjedhjeve, dhe besoj që kjo është një eksperiencë e re që i vlenë të gjithë palëve. Ta shi këtë lojë situate, specifike shqiptare, shpesh herë të hujtë nuk janë gjendje ta interpretojnë. Sepse në fakt në statusin e jashtëm juridik, kjo duket si një kërkesë e pa justifikueshme. Thotë tjetëri ka marrë mandatin, ka marrë votat, ti i garxoje me datë 18. Mirë po të hujët nuk e kuptojnë që zgjedhjet nuk është se bëhen me datë 18. Zgjedhjet mbarojnë me datë 18. Me datë 18 hullën letrat. Mirë po procesi zgjedhor bëhet përpara. Fushata, bindja, kërkesa, kërcënimi, si që pëndodhë sot, bëhen për para. Ditën që këtu me mira e mira zona rurale nuk vinë për të vëtu, sepse kam frujkë për të vëtu ato janë kundështarë me regjimin, dhe vinë vetëm ato që janë me regjimin. Kur votat blenë dhe që sot i kam vëtë qmimin, që sot i marën kartën e identitetit, fakt, ato që vinë, ato që janë ke kutia e votimit, janë letrat pastra ato, nda që hapin, nda që mbyllu, janë më regullë fare. Procesi kam baru që atje, kam baru që në fshatë, që në zonat rurale, që që këtu proces normal votime mund të bëhet vetëm në disa qytetet mëne. Biles në për qëndra qytetet, se periferit afektohen një loj si i fshatrat nga ky proces dhunimit votës, bleri votës, kërsenimi votës, thash, me mira lekë, miliona, dhe me thonë, euro, para pista, grupe kriminale, që akullojnë, të lidhore direkt me qeverinë, me policinë, sigurisht që këtu e në zgjedhje. Po të shi, hajde... Nuk i kanë këtu informacionin ndërkombëtare? Jo, jo, unë them që disa i kanë policinë specializuar me grupe. Po të shi, hajde, bin një diplomat të Europës, i cili nuk e kupton më që ndodhin të gjëra në për Europë, edhe sigurisht që mbërënda statusit vetë juridikë, mbërënda, si të thush, traditës që ka Europa në këtë punë, sigurisht që puna pari i duke të qudiqme këto gjore, i duke të qudiqme bojkote. Edhe është i qudiqme, fakt, qofse do ishim në i vëndë e Europian. I duke të qudiqme ideja për të bërkti zgjedhjet. E thotë, që është kjo politikë bërkti? Dhe nuk e kuptojnë që kjo është, si me thëmë, vendimi ekstrem, masa ekstreme, ne jemi njerës që po sakrifikojmë edhe karrierën tonë, edhe ato karrike tona, politike, që shë janë thjesht vetëm politike, që aty kemi shpesherë dhe interesat tona, njërzore, familjare, ekonomike, që i si të dush, por hirtë kësaj pune, sepse ka ardhë dita
që duhet me marrë një vendim finale, që të paktën të tërhiqet vëmendja e të huajve dhe shqiptarëve, që kjo punë nuk shkon më kështu. Ja ne jemi këtu në Durrës. S'po them, ja Tirana nuk po shtyhen për te janë nga fshatrat e veriut e t'jugut. Durrës në Durrës. Po të pyetë çdo qytetar Durrësit tu, hiq këto lagjet e qendrës tu, për qarë kalace, amfiteatrit dhe ku e dihun se ku janë tu. Më thoni ju, a jeni sigurt që votat në zonë në këndendës janë gjithë pasrat qërume? Ose ku e dihun në Arapaj, në përshatrat e Durrësit e? Votohet pastërtisht pa presion, pa lek, pa blerje votash, pa kërcënim. U jemi sigur që jo. Absolutisht. Durrësi bile s'ka pas dhe disa histori të trishtushme, dhe me thënë, votimet. Jo, pa qenë kjo situatë e drogës. Me grupe kriminale këtu më branda, me njerës, me banda, me emras, së është nevoje me i përmëndë. Falë, si do votohet në për gjithë këtë Shqipërinë? Qofë se këtu, nuk jemi, si thush, të shirun paktën provizorisht për një periudhë kohore 3-4 muaj para zgjedhjeve, nga presioni i një qeverie, një kryeministri, ta thash cili e ka bë armë raportin preferencial, raportin edhe individual me grupet e njerëzve të drogës. Shiko, vetëm një gjë që... Dhe që të kërën që me datë të me qëshor do këtë zgjedhje? Unë them që jo. Dhe uroj që jo, sepse zgjedhje formale le t'i bëjnë këto me datë 18. Po që për t'i bëjnë 18, me 18 qeshor, le t'i bëjnë edhe me 18 maje, ka t'lodhët. Por unë them që po deshë me bëjnë zgjedhje serioze, hajde t'a vendosim e njërë për bashkët, le t'shtyën ca kod, bëjmë ca ligje të reja, ca regullat të reja për t'hyni. Pasaj këto në qofë se janë ka që sigur, të ka që të fort, to që janë sot pushtet, le t'i fitojnë. Do kënë një avantaj madhë, do kënë një fitore të pa kontestume, brënda regullove të reja të lojës. Ndryshë këtu, do t'i hymë rrugës vjetër të kontestimit, procesit zjedhore. Pse nuk e pranon si pas që shkërkesën opozitës që vejnë teknike, Zoti Rama? Unë thëmë që Zoti Rama ja nuk e ta, sepse pikërisht, sepse ka frikë nga këto, nga këto realitetet të reja, nga këtë lojë transparente që mund të bëjë një qeveri teknike. Shiko, Zoti Rama bërë një qëndrim ministrës, tu këto, 2 muaj për para, 1 muaj e gjysë saka. Ministrë e mbrënshë, më rralë parë, pjesa tjetër pësaj që më shumë me mbulu në ndryshimin e ministrisë. Dhe të klerej që nuk kishën lidhe me kërkesë të opozitës, dhe me thonë. Edhe hiku një krye besniku i qeverisë, Rama, a gjithuat shefi i partisë për Tiranën, dhe me thonë, po t'i bi politikisht i bi tjetë personajë nëmër 2 i partisë, se partia ka kryetarën e partisë madhe dhe kryetarën e partisë Tiranës, pësaj, vindë të tjerët. Aji është ishë ministri më brëndshme, është kryetarë e partisë Tiranës. Edhe prudhi një ministrë të më brëndshëm, një jeri që e pati gjithë kontestimet e veta, për raportin që kishte me drogën e me qeverinë, me policinë e vjetëre, pa rëndësia kjo. E me gjithë një njeri diskutueshëm si puna këti tjerë, duke qenë një farë në punë si në i farë mënyrë, e lëvizi pak këtë kapakun e arkivolit, edhe shiko se... E keni fjallë për arrestimet e bushme që e bërë këtë fërë? Po jo, po shiko që doli këtu, më brënda një muaj që ka arë një ministri i ri, që është po i kësaj qeverie, po i këti grupi, që të thash, nuk është se ka qenë jashtë këtyre transirëve të drogës e kësi gjërës, edhe u akuzu për këtë punë, e me gjithat e, edhe i, matë minimum që ka bërë pune, shiko ka ndalë më brënda një muaj 20-30 tonë drogë, këtu 10 atje, arrestohu 20 policë tu, arrestohu 10 doga njerë tu. Imaginohet që është bërë këtu. Dhe imaginohet se që do të bëhet në qofë se do të vi një ministri pa anëshëm, që të hapi ka paku në këti katafalku se qëfar ere të mërshme të vi këtu. Në këtë bëndë. Një muaj ka ardhë një ortak i qeverisë, ministri më brëndëshëm, një nga besnitët që sigurisht s'ka në interes madhë. Të hapi, po shka që dukshme, kuptoti kjo punë. E drogës është kaqë masive, këtu e kanë mjetë si mithre në përshatër e Shqipërisë. E ku të shkojë gjithë këtë përëdhim? Që që në pak në 30-20 ditë që ka kjo ministri e re, ministri ri, po e them, edhe
o dhe mas ku gjithë kjoj loj trafiku. Imaginoj, si kur kjo të meret seriosisht, ta bëj njerës janë të panë që me qeverin, se që do dali nga kjo situatë. Kjo e situatë e Shqipërisë. Nuk është jemi të kënaqë në këtë punë. Pse i bërgëm të shumë në zëtë shenjës? Do të duhem vite për ta rikuperu këtë loj situatë. Pse të rëhoqë zotë në Tahiri nga pozicionisit në bërgështë? Nuk e ditë, të shikush që po kryojmë një milloj fasade që ne po rindërtojmë një qeveri të re. Do me thonë që po i marim në i farë mënyre konsiderat ankimimet e opozitës e ndërkomtarve. Do shë dhe taliatve që kanë bërë, do. Masaj këto jam mua bete që mund t'i bëjmë i disurë. Unë bëjmë analizën nga jashtë edhe unë them që kjo më shumë që e një loj shqitje që ne po ndërhymë. A që rëndë që bë situata e drogës, a që ne më fundë-fundit e i detyru të sakrifikojate, që ishe personi numër një mbi këtë lojtë trupe. E thash, me gjithë se pruni një besniku në vetë, ma të gjësh marrë me reformën drejtësi, kërëtar komisionit ligjës, një militant i vjetër i partijë socialiste, edhe i s'ka që bëjë, sa do të ambulloj, dhe me thonë, edhe i është i detyru që ditë për ditë, qëkoj të arrestoj dy policë, 10, ta që, sigurisht që s'kanë arrestu dhere të një asë një peshë madhe. Dhe edhe që jemi në nivel në cirongëve, policë të thjeshtë, fshatarë që janë gregarë të kësajtë, këti biznesit, pisët, në një ka bo bandë, s'kemi dhe t'i gjuhë dhere të që, asë një shef madhe, ke i cili që tjetë, si me thënë, terminali i parave të pisët, këtu kemi, po, ta thashtë të kontribus të vejgjën. Qëndrojmë pak të këzgjedhje e presidentit. Pam që dyra ndojt e para u konsumuan shumë shpejt. Nëse konsumuan dhe të pesta, shkohet në zgjedhje parakoshme. A potentohet kjo gjë nga ana e majorancës? Të shqit gjithë dhe thonë këtë loj hipotezë, unë ka eksperienca që kam edhe me kaqë sa shofë me këto termat konkret të kohorë, unë thëmë që është e bëmundur. Li s'ka më kuptim. Edhe sigur të bëndë dhe këto tre raundet tjera, i bje që zgjedhjet shpallën nga pillimi i muaj tjetër. Normalisht duhet 45 dit, po mund t'i reduktojnë edhe 30 dit se i ka ligjit sa hapsira, po si do qoftë, rasti më fatlum do ishte që nuk do bëheshin me datë 18, po i bi me datë 15, se ku e dilës. I gjë e tjilip. Nga për logaritit, dhe më të qëmë. Që kuptimi ka, ne kemi zgjedhjet të shpallur e që dhe një. Zgjedhjet e parakoshme bëhen kur nuk janë shpallë zgjedhjet. Këto janë shpallë, që janë me datë 18. Kur dhe i bëjnë parakoshme? Dhe që kuptim ka që i bëjnë parakoshme, kur me datë 18, janë të koshme në i farmën. Që që më duket një tezë i lojë fanta politike. E me gjithat. Media ka artikuluar disa kandidatura shumë interesane, zonja Bregu, zonja Topalli, me idejnë për të kryuar përqarje brënda koalicionet opozitarë. Nuk e di. Ne si koalicion, s'kemi propozu, s'kemi diskutu fare këtë qështë. Pasaj përdojëm vetë vetëm, brënda mund ketë njerëzit e vetë, emrat e vetë, nuk kynë. Emrat që thatë janë, go gjatë në rumë. Unë do isha, për mund do ishin pranushme, dhe me thënë. Por kjo është një temë që s'kemi diskutu në i herë, dhe imë sotë. Mundet që, në ditet që i mund të vinë, mund të diskutohet, po kur mund të diskutohet? Kjo mund të diskutohet më brëndë një pakete, për opozitën, më thëmë, për këto që i kemi diskutohet drejtë e shime, zotin bashkë, një pakete cilët janë brënda zgjedhjet, janë qeveria teknike, janë shtyria zgjedhjeve, janë një sërë gjërë shtira, këshu në mënyrë independente, si për vetëm thjesht për presidentin, ne futim i parlament, pëse dalim nga parlamentin për të vazhdu këtë loj politike që kemi bërë dërim sot, më duke pak absurde. O do rrim jashtë për gjitha këto punë, sepse kemi vu një kryefjallë që janë zgjedhjet, ose do hymë brënda dhe kërë të hymë brënda do të diskutojmë për gjitha fushët. Që kjo jabë mund tjetë vendimtaj, mund të diskutojmë. Koalicion opozitar ju nuk keni diskutuar në lidhje me këtë çështje. Absolutisht, në i herë. Ta thash brënda për dësh, që është një parti madhe ka të vetat, mund të ketë pretendimet e veta. Sigurisht në një partit vogla, ne nuk bëjmë numra. Duhet 20 vetë për propozu një kandidat, ne 4-5 parti që jemi aliat partijës demokratike, nuk e bëjmë 20 vetë. Që kjoj
detyrimisht që kanë bet, si më thënë, në dorë PD-s, për të afru një propozim nga qendra e djathtë, po e them, qoftë do jetë e nevojshme, me që emrat që më thatë jam... Unë gjykoj që kjo maxhorancë që sot do të vejë presidentin e vetë. Me këtë ligj që kemi sot mund të vendhëm e 71 vota. Që që e gjithë kjo ngutje që kam pas 2 ditë që digje në fatet, janë thjesht një mënyrë për eliminuar pjesën që kërkon 2/3 si pas kushtetutës, që kërkon 84 vota. Jo 84, kërkon pak më shumë që ose zgaboj. Ndërsa raundet e tjera janë... Raundet e tjera janë me 71 vota. 2 raundet e fundit, në mos gabosh, apo i fundit farë. Në mos këto duhet të mrinë aty sa më shpejt, ka i cili kërkon 71 vota, dhe që s'ka në më nevoj për gjithë të terma, marveshje tjera. Kjo pun e presidentit ka mbaru që në 2008 me kushtetutin që u ndryshu më brënda natës, që presidenti zgjidhet me 71 vota, kështu që kjo detyrimisht... Pra presidenti do të caktojnë vetë? E caktojnë vetë. Që presidenti të shime me ati që u bën ndryshimi kushtetutës, që presidenti shkon me 71 vota, e bën partia që është pushtet, mund të bëjë qetësisht, pare thjesht. Nuk ka më nevoja asë këtë konsensus nga palja tjetër, nuk duhet mobilis asë personaje që t'jenë pëlqyshëm nga gjithë palet, së është nevoja 71 vota. Është një lojë sigur të zgjellim një antar komisioni për komisioni zgjedhore, avokati i popullit, për shkakun. Avokati i popullit duhet të donë më shumë, donë 84 vota. Shumë shpejt kemi zgjedhjet në Kavaj. Si i parashikon? Tashi ne është parlamentuar një manifestim nga opozitës. Ne si opozitë parashikojmë që zgjedhjet mos bëhen. Të ishin proteste për këtë mënyrë se si procedohet. Për zgjedhjen përgjithësi, se ne s'ka, do me thonë mundësi që të hymë ka vaj, kur ne s'po hymë këtë zgjedhjet e mdhaj, do hymë në zgjedhjet e vogla, do kishe logik. Edhe ne gjykojmë që zgjedhjet e ka vaj duhet bërë bashkë me zgjedhjet e tjera, që ose do gjejmë një formullë bashkëpunimi, që ne do shkojmë për protestojmë më njërë pajësore, të tregojmë që të i vullnetin tonë që ne jemi më shumë se ato që duhet të abuzojnë për zgjedhjet, që që me sa dihën, zgjedhjet ka vaj është registru vetëm një, mund të tjetë të registru dhe një tjetër i pavarë. Në gjë, por kandidat nga opozita, nuk kemi dhe të ne. Nuk ka. Nga opozita si Parti Demokratike, për dhe nga opozita e bashkuar, po e që kemi ne rrëth 20 parti, 20 parti. Nuk ka. Që që praktikisht do hynë, vetëm ato që janë krau të maxhorancës, se sot me atje në në Kavaj, zgjedhjet janë, që thush, zgjedhjet të pjesme, janë dyer të pjesme, sepse janë zgjedhjet vendore vetëm për një zonë, edhe nuk janë asë për këshillin bashkjaka, janë vetëm për kuretarin e bashkisë. Ne nuk jemi të knaqë me zgjedhjen, sepse bazë ligi dekriminalizimit, iku a gjishe kuretarë dhe është vanë ky që është në kuretarë. Që në i farë mënyrë është vazhdusi, ndimë si atit që u hoqë nga ligji, të pak të në partia socialiste duhet kështë pas, si me thënë, dignitetin politika dhe pasërtin morali që ne po largojmë të gjithë këtë loje establishmentit vogël politikë ka vajtë, sepse konsiderojmë të infektuar nga këtë loj nga procesi dekriminalizimit, dhe se të shi një që është si për i kriminalizu, me një që është po që nga qenë nga engjëll, nuk është si e zorshme që të bashkjetojnë bashkë, në pak të nga anë formale. Ato preferun që të vejmë po atë e që kishin, që një ne gjykojmë që kam bojë zgjedhjet gabum, dhe ne reagojmë dhe i se punë. Jo se është Kavaja tregusi i degenerimit zgjedhor, por sepse kjo është një sinjal që procesi që do të mbahet, në qofë se mbahet, mënyra të një anëshme, në qërëshor do të pësoj gjithë kontestimet e mundshme që kemi ne. Sigurisht më brënda ligjive të shtetë shqiptarë në mënyrë demokratike, por ama nuk kemi ndërmënd të rhiqive. Përmëndet pak më parë opozita e bashkuar, a ka patur tentativa për t'ju përqarë, zë të shenjë? O, ka pas, plasë. E kam fjallën si nga në maxhorancës, si nga ndërkomtarët? Ka maxhorancëa nga ndërkomtarët, të cilët, si të thush, kanë ardhë
Kam parasysh të kleratën e Zotit Dule, dhe më thonë. Pa, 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 ja për dy, shka, nuk kam qenë dhe vetë në atakim. Që që Zotit Dule, si të që bërë për cjallësi, po së e tentativë që, po së të ju mbeten vota më shumë, por po së një për dëja, për shumë, që partia më e madhe. Unë gjykoj që në këtë mes, pa më varësi se jo në të gjitha gjërat, jemi të një mandje, se nuk mund të jemi të një mandje. Ja të thash jemi 20 parti, këto. Por në gjërat bazë, në gjërat kërësore, kemi qenë bashkë, dorim bashkë, edhe për gjërat cilat kemi mendimet ndryshme, për efekt solidaritetit politik, do që ndrojmë bashkë, edhe për të respektu njëri tjetër, dhe për të maksimalizu forcë e opozitës shqiptare. Kjo është gjitha. Do t'ishe pa kuptim që në këtë situatë për qashim, të hymë veç e veç, të mendojmë për përfitime imediate, për shumë, që po t'hysh sot në japësirë gjesh bosh, sigurisht që partitë vogla në vend një ose dy deputetëve mund të marrë edhe 4 o 5. Po sigurisht po që kjo nuk përbën më një forcë opozitare. Kjo përbën një oportunitet politikit cili pas zgjedhjeve nuk do të ketë njëjtin moral për të reaguar ndaj të keqes. A shkini mundësinë që ta keni sërish me jetën në krah? Unë për vetës kam qenë gjithë një i kësaj punë, unë kam qenë Partia Demokratike dhe ne tjerët, që të thash nuk ndajmë të njëjtat mendime Partinë Demokratike. Unë personalisht, prej vitesh që i kam bërë diferencat e mia, gjykoj që ne duhet të ngjisim vetë malorën tonë, kodrën tonë, rruga është e gjatë, është e vështirë, është e loshme, po them që duhet të mbrim. Zoti Meta ka historinë e vetë politike, ta vazhdoj, rrugës mund të puqemi, mund të ndajemi, por sot Zoti Meta, me Zoti Meta e ndajemi, se Zoti Meta është pjesë e kësaj majorancë. Kështu që po ende s'ka shkuar në koalicion me të, zotërisht. Kjo besoj që e bën për interesat e veta. Nuk besoj që e bën për opozitën shqiptare. Që t'jemi, se ndryshe do t'ishim pak budalej, ne që besojmë, edhe ai që e bën, që s'ma mëndje që Zoti Meta është... Fajtë kështë e artikulon në emër të opozitës, dhe më thënë, që t'japim kohë opozitës... Zoti Meta është i burë zhuar, por sigurisht që shikon të interesat e partizve. Edhe në qofë si interesat e matiti imediate, koincidojnë dhe me interesat tona, është i mirë pritur. Por unë gjykoj që ne rrugën tonë duhet ta bëjmë vetë. Duhet ta mendojmë të vetëm, sepse në fund-fundit kjo ka qenë historia e qendrës djathtë shqiptare. Kur e kemi fillu këtë punë dhe e kemi fitu, zgjedhjet nuk ka pas metë, me thëmë drejtë. Dhe unë gjykoj që ne këtë punë mund ta bëjmë dhe pa metë, qofë se meta vjen dhe i bashkohet sa e rrugë, është i mirë pritur, nuk shikoj. Jo meta, po dhe tjerë. Është bashkohet së fund me një deputet... Por që ta gjykojmë... Zotë Eduard Ndosa, dhe me thëme ju. Ta gjykojmë si ingjineri politike që ky është, ky traumë, banë traversën këtu e kjo që kjo, unë gjykoj që kjo është e gabuar. Unë për vete, mundë që njerës tjerët gjykojnë në mënyrë tjetër. Unë si dëshëmishej gjykoj që Partia Demokratike dhe ne tjerët duhet bëjmë qëndrën e djathë me principet tona, me idet tona, me moralin tonë, ma atë i thotë Zoti Basha, me Republikën e Re, që sigurisht nuk është e mjaftushme atë i thotë Zoti Basha, që duhen shumë e shumë gjëra për të bërë Republikën e Re. Edhe në rrath parë duhet dhe një reflektim veti Zotit Basha, një autokritike dhe një mea culpa, me kuptu dhe gabimet që ka bërë PD-ja dhe me në 8 vjetë të Republikës vjetër. Nuk po e bënë si pasur, zotë i shumë? E, për shumë ka bërë të manë, se po të këshim për të manë, sot do të këshim dalë popullet më balë. Zi. Duke s'kur ka një ndryshim. Ma që ka një ndryshim, mojt e fundit, por... Që të mos që me qadrën, dhe më thënë, ka një ndryshim drastik. Nga këtu kjo që thotë, zotë i Basha, deri nga Republika Re, ka gogja rrugë për të bërë. Por, o, me gjithate, jam optimist, e kam inkuraju në këtë ide që thot për Republikën e Re, me kam inkore ju dhe në ato pak reflektime që ka bërë për gabimet që jam bërë për para, urojt të reflektohet më shumë, ketë më shumë ide për të re, për para, dhe unë gjykoj që kjo është rruga jonë. Kjo është rruga jonë që na bashkon gjithve, bashkën, mu, të tjerë dhe mire qytetarë, se s'ka rëndësi këto pak emra që jemi atje, për të bërë me gjithme një Republikë të re.
Ka një strategji konkrete, do vazhdojë? Pastaj, qofse kësa Republikës së Re i bashkohen edhe copëza nga e majta, nga qëndra, nga këto, mirë se të vinë. Po që ne ta ndërtojmë, ta thash, rrugën në funksion të këtyre, gjykoj që është e gabuar dhe nuk është shumë, së është dhe pragmatiste për momentin. Si që shikoni herë mbas herë, Zoti Meta ka ato zigzaget e veta, si mbas algoritmit vetë politike, kjo s'ka bëj shumë interesat. Ka një strategji konkrete opozita, pritet përshkallëzohet protesta, a kam fjallën? Tani, pa thashtu, pa fatet më imediatë është kjo që ditë të hëndë të bëhet një protest me bloku disa nga akset, me njërë simbolikë është dhe kjo se rrëth një orë dhe jetë, nuk e se kemi dërmën të pengojmë qytetarët një jetë në tyre, por me i kujtu që kjo që pëndodhë është diçka e rëndë, është diçka pa precedentë, që për herë të parë mund të zyrtarizohen politikën shqiptare para të krimit dhe drogës. Ka pastu aspekte, po të një natyret dorës dytë, kanë deviju element, kanë hymë brënda, si që ka pasë këtë parlament, në 4-5 dhe me thënë i nëzori ligjit dekriminalizimit, 4-5 i kanë tjerë thjesht prokuroria si delinkuent normale, që edhe pa ligjit dekriminalizimit duhet ishim përzë, të dhe shi njëri që ka hymë burkë, që akuzem për vrasim, Shqipëria po jashtë, një tjetëri që shti me pistolet, me disë qytetit, një tjetëri që zjet me grushta e me shkel, për këtyre s'kemi që bëjmë në këtos. Nuk është e ka i dekriminalizimi, si që thonë disa. S'ka në nevojë për dekriminalizimi. Edhe që më si që bërë kjo ligjë, këto njërës duhet hikëshënë, se këto janë kriminelë komunë. Po këtu dekriminalizimi ka shty, jash lojë dhe janë 3-4 tjerë. Po po themë, si do qofë, fenomeni ka qenë në i farë mënyre, kanë qenë personajët që ishin kriminalizumë. Këtu, sot, jemi, bas 4 vjetëve, jemi që është kriminalizumë një pjesë e shëgjërisë. Ky është problemi madhë që kemi me drogën sot. Që droga afekton jo vetëm ambjentet kriminale e këto gjërë. Afekton shëgjërinë. Tu më t'jenë 50.000 njërës lidhë direkt me drogën. Që mbjellin drogë, që vadisin drogë, që shesin drogë, që shërben transportus, drejqit, ta. Cilët e kanë lidhë biznes, kjo u bo masë e madhe, kjo. Pa afekton shëgjërisë, që të bëjnë? 50.000 vetë dhe i fuzin burti. Që gjështë që është gëgjam kjo punë. Pra ndaj të shi, kjo është bërë një proces që i ka dalë për te, si të shë, segmenteve thjesht kriminalizume. Kjo po kriminalizon shëgjërinë. Pra në këto kushtën e themi që s'ka në mërën si zgjedhjet. Njerëzit që nuk e njohin historinë e kësaj pune, duhet a dinë, përshë nuk bëjnë zgjedhje në Afganistanë. Nuk ka zgjedhje. Unë kam qenë atje, e di shumë, a e vëndi drogë, nuk ka zgjedhje. Nuk e më bërë një zgjedhje në Nicaragua, në Guatemala, në Salvador, në Kolumbi, nuk e më bërë me vitë zgjedhje, sepse, pa nuk jemi në atë situatë, në aspektin e jashëmë, që kanë marë armët në dorë me banë. Po jemi realisht në atë situatë që fshatrat të tëra, krajinat të tëra, zonat të tëra, nuk hyëtë. Nuk hyëmë policia, ma. Ose policia vetë, do t'i është e lidhme me këto. Që me mire njërës e kanë t'lidhë që t'u shtarët me në vetë, shpresën e vetë, do t'i me drogën, a shqitet droga, a mbilët droga, a kemi punë këtë vitë, a shqitet ajo që kemi korë vjetë. Në këtë lojë situatë, unë themë që duhet marim disa masa ekstremë, se në fundë-fundë ne jemi në mes të Europët, ne aspirojmë për në Europë, me këtë lojë situatë dhe hymë në Europë. Që këtu kalohë kamionim i disë durësit, si që kalohë para 2 javë me 8 tonë drogë. Që këtu bi avionim nishëm, ja këtu 15 km më ta në durësit. Dhe e kanë fush në misrit, e kanë hapë me traktor, e kanë bërë si ku me qenë atje. Kolumbim, Peru, 3.000 metrë lartë, jarë këtu 15 km. Që a i binë divjak, 30 km për i durë si bi avionit. Ne 2 avion kemi kapë. Ato që jo këpu të rota. Përsa këtjerë flutërojnë këtu. Ne kapim, kemi kapë skafet që kapin italianët. Se ne këtu s'kemi kapë asë gjë vetë. Kështu që ky fenomen është masifizu, ka kriminalizu një pjesë mirë shëgjërisë. Është investu, është i lidhë me politikën, është i lidhë me organet e rendit, atëherë në këto kushtë në themi që kemi nevojë për masat drastike në
segmentin politika, kjo nuk është më qështje që të thush bëhet me mbyllet me NGO, mbyllet me repërtësim kësaj grupit vogull, tua grupit vogull, atje. Qoftë se këtu s'ka i skemë male, makro që përfshin politikën, shtetin, ekonominë, organet e drejtësisë, mediat, fshinjën tanë, shërbimet e inteligjencës, dhe më thënë një sër masës cilët, prandaj themi që duhet një qeveri që është jashtë shtikën kontekstit politik, që e ka prodhu këtë situatë. Nuk themi që ne që droga është një situatë e re. Kishe droga edhe në kohë të qeverisë tjetër. Ishte droga e Lazaratit. Edhe ajo bëhesh me aprovimin e asaj qeverie. Aprovimin e thonë, bëll një syë. Ishte përqendruar vetëm një vend, do thonë. Po, po, ishte edhe ajo ishe bërë me aprovimin e qeverisë. Bëll të syët e qeverie, bëll që syët polisë asaj zonë. Tote, ja, sigurisht, jam i sigur që kishe përfitim edhe në atë kohë. Bile s'kjo është ka që vërtet sa një Zoti Berisha vete pranoj një ditë televizor, tha që kjo ka qenë një vendimi im politik. Për të alon kultivimin në atë zonë, për të reprimun e për zonë atyre. Dhe me thonë, në gjdo kohë këto punë janë bërë ma aprovim në qeverisë. Diferenca është kjo, që qeveria saj kohë e bëndë një fshatë, kjo ka bërë gjithë fshatëra e qeverisë. Atëherë këtu dalim nga dimensioni një krimi, do të dhe kemi hynë në aspektin social. Se kjo afekton me mira njerës. Si që e qeverie bënde me policët e vetë dhe mbyllëshin sytë politikante vetë, kjo qeverie e bënde me aprovim në policëve të vetë dhe mbyllin sytë politikante vetë. Por vetëm që ato e bënde në i fshatë, to e bënde gjithë Shqipërinë. Pra ndaj kjo që themu në shëbesushme, sepse unë po them që e bënde dhe ato për para, se ka dikush që thotë, jo nëse bënde me bënde, jo. Por ama, dimensioni është bërë kaq i madh sa që ndryshimi sasior ka prodhuar një cilësi tjetër politike. Që këto njerëz me paratë vet sot kontrollojnë dhe i pjesë mirë politikës. Vëshë un pak më parë u pyeta nëse ka patur alternativa për përçarje brenda koalicionit opozitar dhe doli që ndërkombëtarët pas kanë tentuar në kampanjë. Pas një tentativë, kjo që është nuk mund t'i argumentoj. Nga majorancës konkretisht, ju vetë për shkakun keni... Shiko ato shi, majoranca sigurisht... Pak kohë më parë, bashkëshorti ju u larguan nga detyra shumë e rëndësishme. Ta lejmë atë hiq, nuk e punë, mund nuk vjen keq se ja u gjendim me shoqën, se ai është profesionist i shkallës shumë të lartë, kupto. Edhe gjithnjë do gjen punë për unë për këto ka. Mund vjen keq që kanë ataku institucionet e pavarura. Që presupozohet që i zgjedh kuvendi, ku këto janë zgjedh pavarë, këto nuk varë nga qeveria, dhe më thonë. Ajo ishë një person që ishë zgjedh 2 herë me 120 vota, heki me 55 vota. Vetëm këto shifra do mjaftoni, edhe me njërë pak i leqare, në periullë që opozitës është në parlament. Mi po këto shkatarun të gjithë institucionet e pavarë. Këto morën Quamën, morën i KLDP-n, që ishe një gru tjetër, atë e sulmu në mënyrë barbare. Këto këshu morën guvernatorën e bankës, për te jasaj që ndodhi vjedhja e dreqiton, po si do qoftë e sulmu në guvernatorin e dreqiton. Marim autoritet në bikyrjet financiare, ja japin një deputeti, që është e paligjshme, sepse institucionit duhet ta marrë një person që s'ka lidhje me politikën, këto një person direkt nga deputete kalojnë atje, ligje ka shkruar në të barë me zezë, jo një person politikë. Dhe me thonë, këto janë turë gjdo institucioni të pavarë, dhe kjo ka pakërënsi në qeka gruja ima, qeka gruja jo, dhe kjo pakërënsi ka në fund mandatit ishe ti me shoqë. Por këto dhanë sinjalin që kush është kundër nesh, nuk mund punojnë brënda administratës tonë popi. Dhanë sinjalin që dhe ato që janë institucionet, që janë të kuvëndit, nuk janë qeveristë. Të shkanë pu me qeverinë, këto bilis duhet jenë kundur qeverisë, duhet jenë oponentë në i varë mënyre. To që këto do t'i marim ne dhe ne nuk lejmë to. Nuk lejmë njerë që këto të vazhdojnë bizneset e vetat, qetat, lirë, pa pas njerës që t'i kundushtojnë, po jë thishë që kundushtojnë pas mos e dinë se që ndodhët t'y më branda. E dyta, institucionat e barbarë shtetit i kanë bërë një mënyrë për të sistemu bizneset, pazaret e veta, ku dhe jesh ti, ty deputet të qojmë këtu, ty t'japim një vënd pune këtu, në liro vëndin atje, liro vëndin për të sistemu, për të bëhë favoret e partis, dhe treta pasaj për t'i bërë dhe presion, edhe kundështarve politikë,
me i tregu gjithë shqiptarëve që këtu kushdo që është kundër regjimit e principatës e dramës edhe tyre pupacëve tjerë, kudo socialist do të marrë dëshkimin e merituar, siç mendojnë këto ata xhahillimin e vetë. Ju nuk ju nënshtruat nga ignorancë. Ju nuk ju nënshtruat në farë mënyrë, domethënë këtë lloj presioni. Ja, po, os kam ndërmend më që un po shkoj 60 vjeç. Nuk jam nënshtruar të tjerëve, jo këtyre, jo, jo. S'kam ndërmend më ndryshuar këtu për punë e gruas. Po di. Zëshë, pyetja e fundit. Dakor, nëse Rama pranon që të ketë një veri teknike, a nuk krijon kjo një precedent për të ardhmen? Krijo. Sigurisht edhe unë jam prej atyre. Nëse Rama do të opozitë nesër, atë kërkoj një të gjë si kërkon. Unë për vete e kam propozuar dhe bilis ka qenë dakord edhe zoti Bash, edhe pjesa e ambasadorëve në këto diskutime që kemi bërë, që kjo të jetë një skemë që të përsëritet çdo 4 vjet, sa herë ka zgjedhje, 3 muaj përpara. Pak të një 4-5 herë. Derisa ne shqiptarët të ndërtojmë një shtet me institucionet, një shtet qëndrueshëm, një shtet besueshëm, derisa ne të krijojmë besimin reciprok njëri tjetrit, që ne nuk vjedhim më vota njëri tjetrit. Biles, për këtë moment kjo shërben edhe për të mos ju, si thosh, ofendu kundështarët, më mos thonë që ne po ju marrim pushtet. Kjo është një farë favori që po na bëhet ne në këtë moment, që ju do të keni shkëmbimin mbas 4 vjetëve, mbas 8 vjetëve kur do ju vi rrallë. Që ju në kam propozu këtë punë, është qëtë një skemë e mendumë, relativisht mirë, i afrohet disa vëndeve tonë balkanike, që s'ka një demokracit që ndryshme si vëndet tjera, se në fund fundi, Danimark s'ka nevoj me bërë tila skema. Bilës dhe një Italinë, që nuk është një demokracie kulluar, kulluar, Ministria e Mbrëndshme i bëndë s'gjellet. E s'ka asë i problem, asë njëherë. Por po shëmë Greqia, 3 muaj përpara, ndryshon ministrin e drejtësisë, ministrin e mbrëmjes, pikërisht për këtë punë. Sepse janë personazhe të cilat mund të afektojnë procesin zgjedhor. Edhe i ndrojmë për çfarë? Për t'i dhënë opozitës garancinë. Dhe pse? Sepse këto janë demokraci. I lihen shoqërisë civile. Po, jo, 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 më i zgjedhin veten në një farë mirë kuptimi, por për t'i dhënë garancinë njëri tjetër, pra, sepse dhe ato s'kam besim, sepse dhe atje demokracia nuk është kaq kristaline, sepse dhe atje nuk është kristalizu, si me thënë, institucioni i pavarësisë, kuptotit, sisteme zgjedhore, kontrolit zgjedhore, pavarësisë zgjedhore, që gjithë dhe ato kanë dyshim kë njëri tjetër, dhe atëherë për të heqë këtë dyshim në njërë reciproke, çdo qeveri ndron ministrin e drejtësisë, ministrin e të njëjtin gjë bën në Turqi. Domethënë ku kanë demokraci, dopta janë mundu ti bëjnë një koncesion palës tjetër në mënyrë që besimi të rritet dhe zgjedhjet mos kontestohen pas, sepse gjithnjë është problemi i kontestimit pas zgjedhor, që i bën shpeshherë palishme qeveritë, majorancat ballkanike i bën të dopta qeveritë që ndodhin në Ballkan. Që në këtë mes ne kemi një shansë që të vëjmë një institucion i cili jep garanci reciproke me disa fale. Unë e kam propozuar, shpresoj që qofse do të mbërri në domethënë finalen zgjidhje kjo skemë që kemi propozuar në qeveri teknike, merren në konsiderat dhe kjo. Jo për ta bërë një avantazh ne këtë radhë, palëve që janë opozitë, por që këta kenë të gjithë palët opozitare, edhe në vitet që vinë, dhe me thonë, për zgjedhjet e tjera. Zëshe, ishte kënaqësi që të kisha sot në emisionin Këmbëvështrim. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ky ishte Këmbëvështrim për sot, ishim me Dashamir Shehin, kreun e Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar, unë le të takojmë sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë, natë mirë.